Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me hapësirën ku diskutojmë një prej çështjeve që ne vlerësojmë se përbën aktualitetin e momentit, edhe zhvillimet e fundit ndërkombëtare përbëjnë patjetër aktualitet dhe ja vlen të diskutohen, kështu që hapësira jon për sot i dedikohet pikërisht atyre apo jo. Më në studio është zonja Edith Argji nga Albanian Policy Center, ish zëvendës ministre e jashtme. Zonja Argji, përshëndetje, faleminderit që erdhët. Faleminderit për përshëndetje, kënaqësi gjithmonë të kemi në studio. Ajo që ndodhi në kufirin mes Sirisë dhe Turqisë, si rrallë ngjarje të tjera ndërkombëtare, ka tërhequr edhe bisedat e përditshme të publikut në Shqipëri, një farë shqetësimi më shumë për atë se ç'mund të ndodhi në këtë situatë që është që tani shumë e komplikuar. Marrëdhëniet mes Turqisë dhe Rusisë nga ana tjetër janë shumë komplikuara në vetvete, dy armiq historik, tashmë partner të mdhenj tregtar ekonomik me njëri tjetrin, por që kanë qëndrime diametralisht kundërta për atë që duhet ndodhi në Siri, shtuar këtu edhe turkmenët, cilët janë popullsi prej disa qindra mira njerëzish që turqit i quajnë si turq etnik, cilët jetojnë në Siri, ata luftojnë kundër Asadit, Rusia i bombardon. Një nga arsyet mund të ketë qenë dhe kjo, me një sër gjëra të cilat gjitha po hidhen tashmë në skenë dhe në debat. Ju si e shikoni këtë që ka ndodhur? Ishte e pritshme kjo apo ishte e papritur dhe çfarë pasojash mund të ketë? E para nuk mendoj që duhet vënë një target thjesht si një problem midis Turqisë dhe Rusisë. Mendoj që ky është një problem madhor, një problem global. Ajo që ka ndodhur dje në kufirin turko-sirian, mendoj që është kufiri NATO me lindjen e mesme. Ka ndodhur në kufirin e NATO-s me lindjen e mesme. Dhe kjo përbën, mendoj unë, edhe shqetësimin më të madhë sot për sot, për arsye sepse në këto 50 vite, në gjysmë shekulli, është hera e parë që një avion rus bjen për arsye të bombardimit, bombardohet nga një avion apo nga forcat aleate apo forcat antare të NATO-s. Pra në gjysmë shekulli është hera e parë, prandaj dhe ka pasur, ka marrë një dimension kaq të madh global, dimension mediatik në të njëjtën kohë dhe është folur jo vetëm është folur për këtë jo vetëm në takimin e dieshëm midis presidentit Obama dhe presidentit Hollande të Francës në Washington, por në të njëjtën kohë edhe ka pasur një takim urgjent të NATO-s dje, pikërisht për këtë çështje dje masdite. Besoj se kemi parë reagime tashmë të anëtarëve të NATO-s, duke përfshirë këtu edhe qeverinë amerikane, vetë presidenti Obama dje në fjalimin e tij ka thënë që jemi pranë popullit turk dhe Turqisë në këtë moment, ashtu siç ka qenë dhe komandanti i forcave amerikane me qendër në Irak, i cili ka dalë më një herë dhe ka folur mbi ato 10 tentativa për të futur në kufirin turk të avionit rus, që deri në ato momente nuk dihej që ishte avion rus, sepse nga komanda turke, nga komanda e forcave ajrore, në të gjithë komunikimin që kanë pasur, në pyetjet që është bërë, që janë bërë se çfarë avioni është, ata nuk jepnin përgjigje, pilotët nuk jepnin përgjigje, që mund të jenë edhe tregon që mund të jenë dhe avion të kamufluar me forcat siriane të presidentit Assad, pikërisht, ka edhe dyshime të këtij lloji. Një video që u publikua pak më parë, video që është publikuar është pikërisht publikuar nga pala turke. Në këtë video tregohet se sa herë është folur në mënyrë është kontaktuar, paralajmëruar, por absolutisht pa folur përsëri, pa thënë përsëri identitetin. Pra, nuk them që është dyshim, po pilotët deri në momentet e fundit kur ka rënë avioni nuk kanë treguar identitetin e tyre deri në fund. Gjithsesi, duhet të them që është një eskalim i madh. Për këtë arsye dhe fjala dje mas dite dhe sot është dje eskalim. Pra, të mos eskalohet, të mos vazhdojë situata të eskalohet më tej, për vetë faktin, sepse këtu nuk është vetëm fati i Turqisë dhe Rusisë, por këtu është fati i aleancës përballë Rusisë dhe aleancës në këtë luftë të tmerrshme në Siri dhe në ridimensionimin e lindjes mesme në përgjithësi. Këtu në lindjen e mesme dhe pikrisht tashmë në Siri kemi të bëjmë jo vetëm me Rusinë dhe Putinin, i cili po mbështet, vazhdon mbështesi Asadin, diktatorin Asad, por nga ana tjetër kemi të bëjmë edhe me ISIS-in, i cili tashmë është më i fortë se kur në pozicionet e tij, jo vetëm brenda Sirisë, por edhe në Evropë, po kërcënon Evropën, po kërcënon dhe më tej se Evropa. Kemi të bëjmë me forcat kryengritëse dhe me interesat të tjera dhe me forcat të tjera duke filluar nga Hezbollah, të cilët mbështeten nga Irani, dhe deri tek grupe të tjera kryengritëse, të cilët ndihmohen disa prej tyre nga Turqia, disa prej tyre janë ndihmuar nga SBA-ja, pikrisht
si opozit ndaj Asadit dhe ISIS-it në këtë luft. Sa do me thëmë, me që e përmëndët edhe shumica e shqiptarve e kanë ndjekur live zotin Obama, presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe në televizionet tona këtu. Sa do me thëmë se ishte fjalimi i zotit Obama dhe qëndrimi i vetë ti dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kësaj situate? Mendoj që dje presidenti Obama ka qenë shumë i qartë dhe politika jashtë amerikane më duket mua në këto 8 vite të fundit, 7 vite të drejtimit presidentit Obama ka arritur kulmin dje pikrisht me fjalimin e tij dhe me ato mesazhet forta që ai dha, jo vetëm për karshi Rusis, ku i kërkoi urgjentisht Rusis që të heqë dorë nga mbështetja ndaj Asadit, por në të njëjtën kohë edhe me mbështetjen që i ka dhënë Turqisë dhe në përgjithësi kur të foli për aleancën, se sa e fortë është alianca e NATO-s dhe se si nuk diskutohet këtu sovraniteti apo kufit apo integriteti territorial i vendeve të aleancës, që normalisht është pika 5 e deklaratës aleancës, kur cënohen kufit e njërit prej antarëve, natyrisht NATO në përgjithësi vepron si një tërë. Por ky nuk është rasti, sepse dhe takimi i mbrëmshëm me urgjencë që ka ndodhur ambasadorëve të NATO-s me zotin Stoltenberg, sekretarin e përgjithshëm, pikrisht ka pasur këtë si qëllim. E para të tregohen provat se si ka ndodhur që avioni rus ka hyrë disa herë në territorin turk, pavarësisht që 17 sekonda, po 17 sekonda për një avion jet me një shpejtësi të tillë natyrisht është shumë. Flitet për 2 milje, 1.7 deri në 2 milje, po ka bërë disa herë prova tentativa për të hyrë dhe tentativat kanë qenë në formë rrotullimi. Dhe në fund fare është rrëzuar për arsye sepse ka pasur disa kërkesa nga pala turke, nga autoritetet turke që duhet të mos hynte dhe mos vazhdonte të kërcënonte në këtë formë. Tani vim në pjesën e dytë, se çfarë ndodh dhe pse pikërisht është ky eskalim në këtë moment edhe në këtë zonë. Tashmë jemi të gjithë të qartë që ka ardhur që jemi në një moment shumë kritik. Përpara një javë, besoj se të gjithë kemi parë vizitën shumë interesante të mbretit Abdullah në mbretit Jordanisë në Kosovë. Besoj se të gjithë vëmre një fjali shumë të rëndësishme në ato që a i tha me presidentën Jajaga, që ishte jemi ndoshta në prag të luftës tretë botërore. Të është një fjali që mbreti Abdullah e ka përdorë gjatë gjithë vitit 2015, në disa herë. Ma dje dje, pikrisht dje mbreti Abdullah ishte në takim me presidentin Putin në Soçi kur ka ndodhur këtë ngjarje, dhe kanë qënë duke diskutuar pikrisht për situatën në Siri. Flas këtu për Jordaninë për arsye sepse Jordania ka qenë jo vetëm si një aleatë e SBA-s, Shteteve Bashkuara të Amerikës, por ka pasur edhe një peshë shumë të madhe, jo vetëm si vend kufitar me Sirinë, por në të njëjtën kohë edhe si një vend që ka mbajtur një val shumë të madh refugjatësh sirian gjatë gjithë kësaj periudhe dhe kundërshtare e fortë e Asadit në gjithë këtë kohë. Për këtë arsye jam e sigurt që mbreti Abdullah e kupton shumë më mirë se shumë të tjerë që nuk ndodhen aq afër në rajon dhe nuk e kanë në kurrizën e tyre ashtu siç e kuptojnë edhe turqit sot. Kemi parasysh faktin që 2.2 milion refugjat sirian kanë rreth 4 vite që jetojnë në Turqi. Janë lagje të tëra në Turqi, në nga Stambolli dhe deri në lindje dhe juglindje të Turqisë, të cilat janë të populluara dhe flitet tashmë arabisht. Aty bëhen shkollat me kurrikulimin e shkollave të Sirisë, pra fëmijët sirian edukohen në këto shkolla jo vetëm në kampe, janë në lagje të tëra sepse tashmë janë shpërndarë dhe adoptuar mjaft mirë në Turqi. Keni parasysh që Turqia është një vend që ka harxhuar 8.2 miliard dollar gjatë gjithë kësaj periudhe këtyre 4 viteve për të mbajtur këta refugjatë. Këto i ka nga buxheti i saj, sepse UNHCR i vet, që është organizata e OKB-s që merret me refugjatët, ka dhënë një ndihmë shumë të pa konsiderueshme financiare Turqisë pikërisht deri tani, që janë ndihmat e mbledhura nga shtetet ndryshme, kontributet e shteteve. Ju tregoj vetëm diçka shumë të vogël që merrte në vëmendje përpara disa ditësh në një takim ndërkombëtar me qeverinë gjermane. Përpara disa muajsh ka pasur një problem shumë të madh në kampin më të madh refugjatëve në Liban. Keni parasysh që Beiruti u bombardua përsëri përpara disa javësh nga ISIS-i, është një nga targetet kryesore, shënjestrat kryesore të ISIS-it. Dhe ishte një rrezik shumë i madh që ata 2 milion refugjatë që ndodheshin në kampin e Beirutit në Liban mund të merrnin rrugën drejt Evropës aktualisht. Pse? Për arsye sepse UNHCR-i, që ju thash është organizata e OKB-s që merret me mbajtjen me mirëqenien e refugjatëve, nuk kishte më fonde për të mbajtur dhe për këtë arsye Kancelaria Gjermane ka me njëherë ka thritur një takim urgent me disa lider shtetesh kyçe të Evropës, pikrisht për të siguruar fonde për të mbajtur kampin e refugjatëve, sepse për ndryshe në Liban, sepse për ndryshe natyrisht gjithë kjo valë refugjatësh do të vinë në Europë.
Ju shihni si është situata sot në Europë për sa i përket valës refugjatëve sirian dhe kush mund kamuflohet si refugjat? Vetëm përpara disa ditësh janë kapur përsëri me pasaporta të dyshimta apo pasaporta të falsifikuara terrorist të cilët kanë hyrë në turmat e refugjatëve sirian, natyrisht shumë prej tyre, të gjithë ata të pafajshëm largohen nga lufta, kjo është e padiskutueshme. Por është Evropa që do të përballet me këtë situatë kaq drastike. Tashmë që Turqia është përballur me këtë situatë. Tani situata është vërtet serioze, edhe kur flitet sidomos për atë se ndoshta jemi në prag të një luftës së tretë botërore, e bën edhe më të frikshme. Dje teksa ndodhesha nëpër kafenet e Tiranës, po dëgjoja shumë qytetarë që të shqetësuar nga ajo që kishte ndodhur, pyesnin: mos po plas lufta, se shikoj jemi shumë afër Turqisë, edhe mund të goditemi dhe ne. Tani ne jemi vendantari NATO-s. Çfarë impakti ka tek ne e gjithë kjo që po ndodh? Po, e para më vjen mirë në radhë parë që shqiptarët kanë filluar të flasin për arsye sepse ne këto vitet e fundit për arsye të problemeve tona të brendshme ne kemi harruar që bota ka probleme pafund të tilla. Jemi bërë shumë lokalist në problemet tona dhe në diskutimin e politikës që bëjmë. Kështu që më vjen mirë nga njëra anë që shqiptarët kanë filluar të shohin përtej kufirit tyre. E dyta, kemi detyrime që na lindin natyrisht si anëtar të NATO-s. Jemi vendi më i ri NATO, mbi të gjitha flitet për një rrezik të përhapjes terrorizmit dhe në vendet e Ballkanit. Dhe për këtë arsye, ne dhe Kroacia si dy vende anëtare të NATO-s duhet jemi dhe jemi në gatishmëri maksimale, pat para disa ditësh zhvillimin e mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare, që s'është mbledhur për një farë kohe, që u mblodh nga Presidenti i Republikës pikërisht për të adresuar këtë çështje. Qenia jonë pranë Turqisë as nuk e zbet dhe as nuk e rrit rolin tonë në këtë situatë. Gjithsesi, mendoj që ne tashmë dim se në krah kujt jemi, ne jemi anëtar të aleancës dhe do të veprojmë siç vepron aleanca në përgjithësi. Dhe jemi në krah të gjithë forcave përparimtare. Në këtë rast jam e sigurt që çdo shqiptar nuk do të dëshironte tjetër përveç se të shifte përfundimin e luftës në Siri, natyrisht largimin e diktatorit Assad, dhe mundësisht përfundimin e kësaj lufte në mënyrë të paqshme, sepse rreziku që kanoset aktualisht në Siri është jashtë mendjes tonë, mund të jetë me të vërtetë, nuk është thjesht që atje mund të ketë fillimet e një lufte tretë botërore, që natyrisht secili prej nesh askush nuk do ta dëshironte dhe jam e sigurt që NATO do të bëjë të pamundurën që ta evitojë një gjë të tillë, ashtu siç e bënte edhe Turqia, rreth parë sepse nuk është interesuar ajo që të jetë pjesë, që tashmë të jetë ajo arsyeja pse të fillojë diçka e tillë. Por mendoj që flitet ditët e fundit është folur shumë shpesh dhe është janë lexuar materiale ku janë shkruar materiale ku flitet edhe ndoshta për blerje të armëve apo të pjesëve të armëve bërthamore nga ana e terroristëve të ISIS-it, të cilët mund t'i përdorin apo armëve kimike që mund t'i përdorin këto në momente të caktuara. Dihet që armët kimike u pastruan nga Siria tashmë, por një pjesa më e madhe, por gjithsesi mund të ketë elemente të caktuara të grupeve terroriste të cilët të kenë marrë pjesa të këtyre armëve që mund të përdoren. Dhe natyrisht ky është problem dhe më i madh më tej për sa i përket një lufte apo një acarimi të mëtejshëm. Sot Rusia ka pasur menjëherë një formë kthimi mbrapsht në marrëdhëniet e saj me Turqinë, duke parë anën tjetër të marrëdhënieve ruso-turke natyrisht që janë po aq të rëndësishme për paqen në rajon, por edhe për paqen në përgjithësi midis në Euroazi, do të thoja. Është interesante të shifet se si Parlamenti Rus përpara disa orësh, disa deputet Parlamentit Rus, Federali Rus, kanë kërkuar që të fusin në agendën e Parlamentit çështjen e genocidit armen. Natyrisht që kjo do të ngrinte me të vërtet probleme shumë të mëdha për sa i përket marrëdhënieve ruso-turke. Për vetë faktin sepse ekziston tashmë një marrëveshje shumë e rëndësishme për sa i përket tregtisë së gazit. Turqia përbën tregun më të madh të gazit për Rusinë, sidomos në këto momente kur Rusia ballafaqohet me sanksione shumë të forta nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, sanksione ekonomike për çështjen e Krimes, por natyrisht vazhdon po një të qëndrim edhe për sa i përket Asadit, sepse në qoftë se shkon dhe bombardon forcat kryengritëse, të cilat janë ndihmuar dhe financuar nga vendet aleate të NATO-s apo vendet e NATO-s gjatë këtyre viteve pikrisht për të rrëzuar pushtetin e Asadit, do të thotë që nuk jenë në krahën e forceve përparimtare, por do të thotë që kërkon që të krijosh ende më tepër probleme në atë zonë.
Dhe për këtë arsye mendoj që dhe për Rusin kjo përbën problem shumë të madh, sepse në qoftë se Turqia do të kërcënonte me një largim të menjëhershëm, apo me një rënje të ulje të menjëhershme, apo prishje të përkohshme të asaj kontrate miliarda euro, që është që ekziston midis Rusisë dhe Turqisë, natyrisht përbënte problem shumë të madh. Dje ka pasur në mënyrë të menjëhershme një urdhër të menjëhershëm që agjencitë turistike të Rusisë të ndërpresin marrëdhëniet për disa kohë me Turqinë, duke menduar që kjo mund të krijojë probleme ekonomisë turke dhe turizmit turk në përgjithësi, gjithsesi nuk është sezoni i verës dhe nuk e besoj që do të ketë një do të ketë presion aq të madh të tregut. Po, po është një tregus gjithsesi industrisë së turizmit. Nuk do të ketë efekt më njëherëshëm në industrinë e turizmit në Turqi, pikrisht në këtë sezon. Këto janë masa që një vend si Rusia i merr më shumë për të kërcënuar dhe për të treguar forcën. Megjithatë, mendoj që Turqia është në një pozicion të volitshëm, arriti ta shpjegoj shumë shpejt, shumë mirë dhe me shumë aftësi atë çfarë ndodhi, në mënyrë që të mos paragjykohej, duke pasur parasysh që atë që ju thash në fillim të kësaj bisede që është hera e parë në gjysmë shekulli që një avion i Aleancës qëllon një avion, bombardon një avion rus, që natyrisht mund të krijonte një precedent, mund të krijojë një precedent shumë të rrezikshëm. Dhe shumë të madh. Dhe shumë të madh se sa kaq. Kjo tregon që Siria, lindja e mesme, ndërthur interesa shumë të fortë global, të aktorëve më të mëdhenj ndërkombëtar, dhe mendoj që nuk përfundon këtu çështja e Sirisë. Dhe nuk është thjesht bombardimi një avioni ai që do ta ndaloj, ndërpres apo ai që do ta eskaloj situatën. Mendoj që do të ketë momente të tjera kritike në javët e ardhshme dhe muajt e ardhshëm, për vetë faktin sepse Rusia vazhdon të jetë fortë me bazën e saj ushtarake që ka në Siri, por edhe me interesat e saj rreth e qarkë Sirisë. Ja. Keni parasysh që në këto kohë të fundit, pavarësisht marrëdhënieve shumë të mira me Turqinë, është munduar Rusia është munduar që të ndihmojë kurdët në përgjithësi, madje të ketë të ruajë marrëdhëniet ngrohta dhe me Partinë Komuniste të Kurdistanit, që quhet që është një që është grup terrorist dhe që Turqia vazhdon luftën në jug. Unë kam edhe një dyshim, faktikisht që është shprehur edhe në disa buletine ndërkombëtare ditë dhe sot. Pse pikërisht u gjet ajo pikë Hatay? Ajo pjesë e vogël në hartë. Hatay është një provincë që është bashkëngjitur Turqisë, është provincë turke, ka qenë pjesë e Sirisë gjatë perandorisë dhe më pas është bashkëngjitur Turqisë në 1939-ën me anën e një referendumi. Dhe është interesante sepse aty jeton një popullsi e përzier, ka dhe asirian, jo sirian, po asirian, por edhe turq. Ka popullsi të, domethënë është ka etni të ndryshme brenda Hatay. Ndoshta ka qenë edhe një sinjal pikrisht për t'i treguar Turqisë që keni kujdes sepse kjo provincë është një provincë që shtuar, por mund të kërcënohet edhe territori i Turqisë në të ardhmen. Ashtu siç bëhet rëndom tashmë me çështjen e krimit të Kurdistanit në Thonjza, apo të mbledhjes së gjithë kurdëve në të gjithat zonë, duke i marrë një pjesë edhe Turqisë, duke marrë pjesë Irakut. E fundit që do të shtoja në gjithë këtë problematik, analizë është edhe fakti që zona ku janë zhvilluar luftimet, ku ka qenë ky bombardim, nuk është thjesht që është një pjesë e Sirisë në të, që ndodhet në Siri midis Sirisë dhe Turqisë. Por është një zonë e cila ku janë turkmenët, që thatë edhe ju më parë përmendët. Turkmenët. Karta që ne kemi gjatë gjithkohës tregon me bojqelli zonën ku jetojnë turkmenët në Siri. Gjithë kufiri, gjysma e kufirit mes Turqisë dhe Sirisë dhe zonat të tjera. Tani më poshtë keni parasysh që një pjesë e turkmenëve jeton edhe në zonën e Irakut. Po. Në veri të Irakut. Është ajo pjesë ku Turqia ndan kufirin me Irakun. Është një pjesë zona e Erbilit, Mosulit e tjerë, e cila është zona më e pasur për sa i përket gazit, naftës dhe gazit. Thuhet që përpara disa muajsh ISIS-i arriti që të hyjë në Mosul, madje kapi disa pozicione shumë të forta në Mosul dhe pikrisht edhe forcat amerikane kanë ndihmuar forcat e Irakut ose dhe pjesën përparimtare të kurdëve në Irak pikrisht për të bërë ballë presionit të ISIS-it në zonën e Mosulit. Kemi janë depozitat, disa nga depozitat më të mëdha të asaj zone të lindjes mesme në përgjithësi dhe zonës Irakut në këtë pjesë. Gjithsesi, ajo çfarë dje me atë çfarë dje u justifikua presidenti Putin
që ne patrullojmë apo vazhdojmë bombardojmë ato zona në Siri në të cilat ISIS-i vazhdon dhe kalon në mënyrë arbitrare apo bën kontrabandën e naftës dhe naftës për në vëndet të tjera duke insinuar dhe Turqinë në këtë rast. Mendoj që ka ndodhur deri tashmë e kundërta, sepse kanë qenë pikrisht avionët amerikanë, avionët e aliancës, të cilët kanë sulmuar, kanë bombarduar ato pozicionet e ISIS-it pikrisht ku kishin të bënin me të ardhurat e tyre, sepse burimet kryesore të ISIS-it janë nga nafta, shitja e naftës. Afërsisht 1.5 milion dollar në ditë, milion dollar në ditë përfiton ISIS-i vetëm nga shitja kontrabande naftës. Dhe kjo shitje natyrisht bëhet në Siri. Prandaj edhe presidenti Obama dje theksoi në fjalimin e tij që Asadi është pikrisht arsyeja e lindjes ISIS-it, sepse ai vazhdon që ta furnizoj ISIS-i dhe Asadi vazhdojnë të furnizojnë njëri tjetrin. Dhe kështu që kjo e bën të gjithë këtë dhe më të komplikuar kur flitet këtu për grupe etnike të ndryshme, të cilat një vend si Rusia i mbështet për arsyet e saj, një vend si Turqia që është antar i NATO-s, i cili ka dhe mbështetjen e gjithë aleancës, nga ana tjetër i mbështet ose nuk i mbështet për arsyet dhe interesat e saj, por në përgjithësi ajo çfarë është më kryesorja është që nëse do duhet të përfundoj kjo situatë kaqetrisht dhe kaqëron, duhet pa tjetër largimi sa më parë i Asadit, dhe mundësish ky largim të jetë i paqshëm me anën e një marveshje, siç po mundohen Amerikanët për të realizuar të marveshje, për një marveshje ndërkombëtare, për vetë faktin, sepse në qoftë se ky lloj largimi do të ishte i dhunshëm, atëherë Siria do të kalojë në etapa dhe më të vështira se sa ka kaluar deri tani, dhe mund të ndërthuren interesa shumë të forta të cilat mund të çojnë pikrisht në rreziqe kaq të mëdha globale. Shumë shkurt, duke e vazhduar këtë sepse jemi në prag të mbylljes, duke qenë se themi gjithmonë që duhet gjetur zgjidhja aty ku është burimi, pra në zonën e Sirisë dhe të Irakut, Siria më shumë, a jeni optimiste ju që mund të ketë një zgjidhje politike që t'japi fund kësaj, apo ne në fakt duhet shkojmë tek ajo që disa komentues më të guximshëm thonë se problemi këtu lind që kur janë bërë ato kufi që u bën dhe ndoshta duhet shkojmë në një ridezinim të kufive atje. Janë kurdët të cilët kanë interesa, Turqia është kundër tyre dhe mbështet të tjerë për t'i sulmuar, por duhet thënë edhe që ISIS, edhe sikur në poshtet ISIS ka një territor sunit atje apo jo, që nuk mund t'i lihet pastaj në dorëzim një kryeqyteti shit apo tjetrit, siç janë Bagdadi dhe Damasku, pra ngërthehen shumë gjëra. Ju keni të drejtë ku i thoni që ka shumë analist që flasin pikrisht për një zgjidhje e cila do të mund të vinte me njëri definim të kufive. Gjithsesi këto kufi janë definuar tashmë dhe ky definim nuk është bërë përpara 5 vitesh apo 10 vitesh kur është krijuar rendi i ri botëror. Këto kufi politike. Absolutisht, këto kufi janë ndërtuar, janë ngritur pikrisht në atë periudhë kur bota në përgjithësi merri pikrisht me çështjet e sovranitetit. Tash kemi të bëjmë me komplet një realitet tjetër, kemi të bëjmë me Evropën e cila nuk ka më kufi fizik flas në këtë rast administrativ. Pra për mua do të ishte shumë e vështirë dhe për arsye tjetër i definimi kufive, për arsye sepse siç e tha dhe ju, ndërthuren atje kaq shumë etni, kaq shumë ka një ndarje kaq të fortë fetare dhe etnike dhe racore sa që do të ishte shumë e vështirë për të rregulluar dhe për të riparuar, do të ishte disa herë më e vështirë. Dhe më pas mos harroni që nuk është vetëm lindja e mesme që është në këtë situatë. Ne ndoshta sot e kësaj dite vazhdojmë ende dhe themi që arsyeja pse Shqipëria është kokulur, arsyeja pse ka qenë kokulur gjithë këto vite, arsyeja pse shqiptarët kanë vuajtur kaq shumë është pikrisht definimi i kufive që është bërë një kohë 1912-ën. Po a do të shkojmë ne, a do të mund të shkohet, a jemi realista, mund të shkohet në një definim kufish ashtu siç do t'i donim ne të gjitha ose siç kanë ndëruar stërgjyshërit tanë këtu në 1912-ën? Mendoj që kjo është e pamundur sepse ka ndryshuar gjithçka tashmë. Ne duhet jemi me rrjedhën e kohës, ashtu siç janë, siç duhet jenë dhe sirianët, apo edhe me një vendim politik edhe mund të arrijë. Pikrisht, me një vendim politik, vullnet dëshirë politike. Nuk e besoj që vendimi politik do të thotë një vendim politik i atij lloji që të ketë një ridefinim kufish. Për arsye sepse fuqitë e mëdha, Shtetet Bashkuara të Amerikës, vetë Bashkimi Evropian disa herë kanë theksuar faktin që hapja e çështjes së ridefinimit kufive nuk do të ketë fund. Nëse ajo hapet lindjen e mesme, atëherë do të vazhdojë, do të jetë një aksion reaksion zinxhir. Mos harroni që Turqia është një Turqi e fortë, ajo që arriti dje që bënte një bombardim të tillë avionit rus. Me 80 milion banor, një vend i cili ka bërë një akt të tillë, dje ka mbrojtur me aq forcë integritetin territorial të tij,
mos mendoni që do të jetë shumë e lehtë që ti shkëpusësh një pjesë të territorit të saj, për arsye sepse do të japësh të pjesë të territorit të kthehet në bumerang gjitha cilët, kjo. Jo, po e vërtetë është mund të kthehet në bumerang gjitha kjo natyrisht, po jam e sigurt që është një Turqi e cila nuk do të lejonte një tkurrje të territorit të saj, ashtu siç nuk do ta lejojë askush një tkurrje të territorit. Kini parasysh që kur flasim për çështjen e territorit ku jetojnë kurdët, nuk kemi të bëjmë sepse shpesh herë janë munduar rusët që ta krahasojnë Kosovën me Kurdistanin. Dhe nuk ka absolutisht asgjë të përngjashme midis Kosovës dhe Kurdistanit. Apo qenies apo territorit ku kanë jetuar kurdët. Dhe kini parasysh edhe diçka tjetër që kurdët nuk jetojnë vetëm në Turqi, jetojnë në Iran, një numër shumë i madh, jetojnë ka dhe një pjesë të vogël në Azerbajxhan, ka një pjesë kurdësh që jetojnë në Siri, Irak, pra janë të shpëndarë dhe këtu nuk është vetëm problemi kurd. Këtu janë e tha zoti Paruca më parë, janë pikrisht çështje që janë midis shiave dhe sunive. Më pas hym në çështje fetare shumë të thella nëse do të bëhet një sikur edhe një lëvizje shumë e vogël e kufive administrativ dhe kufive politik aktual të lindjes mesme. Gjithsesi mendoj që harta mëtej do të shkojë rreth një zgjidhje ridimensionimi. Unë do ta quaj ridimensionim të lindjes mesme në përgjithësi. Ajo çfarë u pa me pranverën arabe përpara disa vitesh, që u rikthye më pas me rikthimin e ushtarakëve në Egjipt, kur u pa që ishte pamundur që të mbahej Egjipti në atë formë siç mbahet, siç ndodhi me ngjarjet që ndodhen atje. Jam e sigur që do të ketë zhvillime të tjera në lindjen e mesme, që nuk e besoj që do të kurin hartat apo kufit e shteteve të caktuara, por që besoj se mund të krijojnë një paqe. Dhe koha ka provuar mbas largimit të Saddam Husseinit, vrasjes së Saddam Husseinit, kemi parasysh që pavarësisht problemeve që ka pasur Iraku, shiat dhe sunit kanë arritur që të jetojnë së bashku. Kjo nëse ne argumentojmë apo analizojmë, kjo është për arsye sepse kanë arritur Shtetet Bashkuara të Amerikës me atë forcën e tyre. Po pra, këtë do të mbajnë të dyja palët bashkë dhe a do të qëndrojnë gjithmonë situata këtu me Asadin, pikrish, kemi ndoshta ndërlidhjen e tij me ISIS-in siç edhe jo vetëm me ISIS-in, kemi në mënyrë të drejtë për drejtë që lehtë atje situata se sa mund të ishte në Unë mendoj që këtu nuk është thjesht çështja e lidhjes Asadit me ISIS-in, këtu është në mënyrë të drejtë për drejtë lidhja e Asadit me Rusin, me Putinin. Aleati kryesor është baza e fundit ruse që ekziston në atë zonë, ndodhet brenda territorit sirian. Për këtë arsye jam e sigurt që Rusia, me atë që krijoi përpara disa kohësh në Ukrainë, do të ruajë shumë fort pozicionet e saj në lindjen e mesme. Sidomos mbas një marrëveshje që u bë përpara disa muajsh midis Shtetit Bashkuar të Amerikës, BE-s dhe Iranit. Ju falenderojmë shumë, zonja Argje, që ishit sërish në studion tonë të lajmeve. Ju falenderit dhe ju. Ju falenderit, shpesim të ju shojmë sërish shpesh në të studio, duket se situata du të kërkojë rëfasere këtë gjë. Ju falenderit dhe u më shumë. Falenderit.